Nderuar miq, mirëmbrëma. Përshëndetje dhe mirë se erdhët në këtë transmetim të ditës smart. Sigurisht që është bërë traditë të flasim për politikën, por kam ndruar totalisht temën e zhvillimeve për shkak të asaj që ka ndodhur këtu e disa ditë shkuara më parë, një ngjarje duhet thënë e cila ka tronditur mbar opinionin publik, jo vetëm këtu në Shqipëri, por edhe në shtetin grek. Një ngjarje e cila duhet thënë është një kronikë e përsëritur, një këmban alarmi që bjen për shtetin shqiptar, por sigurisht edhe për burgjet apo për policinë greke. Siç e keni ndjekur edhe me anë të promos apo edhe nga ajo çka ka çka është shfaqur pra pikërisht në Facebook, një vrasje ashtu siç e quajnë gjithë njerëzit që ka ndodhur pikërisht në rajonin e policisë Athinës, të një djali 28 vjeçar, të një lezhiani, një djali thjesht nga Shqipëria i quajtur Pëllumar Nikolla. Një kalvari gjatë të dhimbjesh për familjen për të marrë vesh të vërtetën e cila vazhdon. Një baba natyrisht që përplaset sot dhe kërkon drejtësi përballë një shteti, ose më saktë përballë dy shtetësh, sepse edhe shteti shqiptar është shurdh nga ana tjetër. Pra atë çka i ka ndodhur pikërisht triut 28 vjeçar Pëllumar Nikolla. Unë ditën e sotme, siç e kemi anoncuar, kam ftuar pikërisht babain e tij, zotin Nikollmar Nikollaj. Mirëmbrëma dhe faleminderit që pranuat ftesën. Mirëmbrëma. Përpara se të vazhdoj një rrëfim me ju, unë doja të kujtoja të gjithë atyre që na ndjekin këto momente të dërgojnë mesazhe në numrin e anoncuar të telefonit, pikërisht në krahun tim të djathtë, 069 37 948, për pyetje dhe për diskutime, lidhje në rastin me fjalë, por sigurisht edhe për raste të tjera, të cilët kanë ndodhur në Shqipëri. Zoti Nikoll, normalisht për ju nuk është e lehtë. Jeni shumë i lodhur, jeni kthyer edhe nga Greqia pak ditë më parë ku keni marrë pjesë në një manifestim atje për drejtat e njerëzit, të shumë njerëzve të cilët kanë dalë për të kërkuar qoftë drejtësi, jo vetëm për rastin konkret, por edhe për një sër gjëra të tjera. Do duhet ta nisja intervistën me juve. Kush ka qenë Pëllumar Nikollaj? Kur ikuaj në Greqi dhe si u integrua me jetesën atje? Për t'i marrë hap pas hapi dhe pyetjet e tjera. Flumi ka hiku disa herë në Greqi që në moshën 13 vjeç dhe ka qenur pak kohë nga që ai ishte shumë i vogël dhe ne kërkuam nëpërmes njerëzve tonë të si ta ktheshin përsëri në shtëpi pranë familjes, si ishte një moshë shumë e re dhe ai, nga që ishte edhe fëmija më e madhe në familjes tonë, ishte i angazhuar më shumë se sa i takonte njëse. Ishte shumë i vogël, shumë i ri, po duke pas edhe pa ato rrethanat tona, ato arsyet e familjes, unë ndjeke shumë i angazhuar për të na ndihmuar, për të jetuar, për të krijuar një jetesë më të mirë. Edhe rruga ishte vetëm e emigracioni, për të lëvizë gjithë tjerë, se gjithë me emigracion që funksionatë, se atëherë s'kishim ku të punojmë të. Pas ja kësuj, mas 3-4 muajve, në atë kohë, ai ka qenur për një 5 vite, nuk ka lëvizur, në sa patëm fillu një biznes të vogël të transport ulltarësh, edhe i punote në mjetet tona, si fatorinë, si punëtorë aty, dhe po duke pa prapë shifta të arsyet, ishte shumë i deshtetet se për para, deshtet të përmërisoke e të shërbim, edhe ishte pa mundë me këtu të kënesi konkurenze pa ligjë me tjere tjere dhe na veshtërsot e për gjitha. Tarnat ishin shumë të pakta, edhe përsëri mori edhe rrugë për të njësë për ngërëshi me tafëmi tonë, me njerëzë, për atë ishin më të rritur, sa Pëllumi. Sa vite ka qëndruar Pëllumi në Greqi? Ai ka qëndruar një 2 vite pastaj. Punoj të një magazin atje në Greqi, biles, unë kam taku dhe atë përnarin, mos i ndollën disa probleme dhe u çudit kjo habit si ka ndodhë Pëllumit. Si shkoj kjo punë kështu, po? Para si se e njifte shumë mirë, ishte i komuniku shumë, i silë shumë. U habit që i ka mundësi Pëllumi. Pasta ja kësui prap rrëzvili 2013-2014, a
aty vujti edhe një pjesë dënimit. Dhe u lirua, dhe erdhi në shtëpi, po ne përsi u kthy punës aty pranë familjes, duke punuar bashkë gjithë bashku. Dhe shkoj për të taku, tha shok ti, si plum ishte i lidhën me shokët, i respektojnë të të në gjithë kohë, në gjithë ma ishte shumë i lidhën me të dhe. Dhe nuk rrinte, kështë qenë shkollë me të, rritë me të bashkë dhe. A i ku për i taku në vitin 2015, në maj 2015, nga mesi, më falni, mesi prillit. Dhe unë alu për se i, nga policia. Në Greqi. Në Greqi, në Athinë. Po. Dhe ku qëndrej gati për 11 muaj në burg. Në munges prova shu liru në 2016-ën, në përse i në prill, nga funi prill. Në muaj në prill, pra 2016-ës. Po, ku liru në munges prova me detyrim paraqitje. Dhe ajo paraqitje në çdo fillim muajt, pranë policisë, në rajonin e policisë Patisja, të Athinës. Dhe ku ma paraqit çdo muaj, që nga maj, me rrallë, deri atë ditë që nuk doli maj gjallë për aty. I respekton të ato datat, ato venim, ato masat e që këshën vendosë ndaj ti. Po? A i erdi në mujnë korrik, pranë familjes, ku ne kishim edhe dasmën e vajzës me 16 dhe me 17 korrik, që nëri për disa ditë dhe i pra përsëri unë njësë për qëhu, për ta për të parashit, për ta respektuat venim që kishin marrë dhe ti. Pra nuk e kishtë të kullaj të lëtën date me familjen, të largote për qëhu atje se e kishtë të namunësit në është edhe për nejtë, mos qëkote ma atje për të parashit, mund të kënë banë shumë gusht tjetër dhe... Po pa tjetër? S'kishtë pëse të... Atër... Mund të rritë, mund të kërkojtë e gusht në Shqipëri, s'kishtë nej problem të. Hera, zotër Nikolë, hera e fundit që Plumi pra ka pasur kontaktet me njerëzit që kanë qenë Greqi dhe në momentin që është futur në komisariatin e policisë, a mund nga kujtoni një nga dëshmit që ju keni marë, si ka qenë këj moment? Pra në momentin e fundit, sepse i ka qenë dhe momenti fundit që ju keni marë dëshmi nga Plumbi? Në momenti fundit ka qenë që ka folë me vëllajnë e vetë, me djalin tjetër. Po? Rrëth orës 2 me orët aty në Panisherek, dhe i ka thanë që jam të shku për të firmosur, që a i po kërkon dhe të bisedon dhe me ta si dy vëzëre, kupton. Ato përveç ishin vëzëre, ishin edhe shumë të lidhëm me njëni tjetërin. Dhe sa po të dalë, sa të firmos, po të marë. Djalit jetë e priti që punë i gjysë morës, a i nuk vënë ndë kur hinte 10 minute e qera kore. Sa të paraqitej pra në komisariat? O sa të paraqitej firmos, edhe s'kishtja si loj punë i tjetër aty. Edhe a i nuk e mori edhe djali i ratë telefonit që qëfar pëse se merdhe, se kina merdhe në gjdo moment, në gjdo kohë, gjdo levizi që bëndhe ne ishim djeni. Po? Edhe nuk na mungojshin informacionet për ta ditë që ku anështë teka, anështë ku flinë, ku pushonë, ku hante, ku levizte, a i merdhe në telefon në gjdo kohë. Ka qeni një idhur pra me familjen? Dhe me thonë, ne nuk na merdhe në gjdo kohë. Po? Në atë momente i ka hu kontaktet rrëthorës 2 e gjysëm. Bëhet fjallë edhe njërë për qarë date? Për datën 3, korrekt. 3 gusht, më falë. Me datën 3 gusht? Po, me 3 gusht që është ka shku të komisariati dhe aparashitate. Me 3 gusht rrëthorës 2 e gjysëm, a i ka janë fikë telefonët dhe ka hu komunikimi me te dhe një... Pra, kur djali juaj që jeton lesh, që është tani me ju... I ka rënë telefoni, telefoni ka dalë fikur, e? Po, ishte fikur telefoni. Dy telefonet, kishte dy numra, dy telefona me vete. Po? Dhe dy telefonet kanë qenë të fikur.
nuk funksionoi që asnjë në tjetër do të s'kan funksionu nga ajo ditë deri më sot ose s'e ndezmë atë. Çfarë keni bër pas këtij momenti? A ju tha djali që plumbi nuk përgjigjet në telefon, si ka qenë domethënë, si e morën? Ne komunikuam me njëri tjetrin se si shkoi puna ajo ditë dhe thotë që nuk edhe vajza edhe djali tha me keni marr plumbin, thotë në telefon i fikun ka fol tani me ta vllai vet. Tani ka, e me gjallit tjetër. Dhe ashtë fikur në telefoni. Ne menum që mos e shfikur për ka i kemi mos... Dishka kështu në gjashme, haj që po na merë, po na del në telefoni, pritëm dhe i ndarkë, edhe nesër, po vazhduhëm duke pritë që po hapë telefoni, bishim telefoni në gjithdo kohë, gjithë mund dhe i fikun. Mund disa shok vetë që kishë e njifshën edhe në ato shokët edhe që rritë me të pite kafe kur takote atje dhe edhe ato ishin të habitu nësëm si ka mundësi, si përna nuk nga del plumi. Ato mërë ne, në mërë ato në telefon gjithë kohë që mos të taku me të, pa u diku shumë, një dikun. E shkun 2-3 ditë duke pritë. Majtëm pastaj me avokatin e morëm telefon dhe pytëm si me këthen edhe me këthen është nda pak për para që ka folë me djalin, nda me avokatin e ti. Ka qenë kontakti fundit pra? Po, edhe me avokatin e ti. Me avokatin e ti, që ishte grek, apo jo? Po, grek për tjetër. Avokati ishte grek. Që nda me ta dhe gjithëm numërin e telefonit për kontaktu dhe i ram telefonit në u përgjigj dhe thot, po këthej përgjigje, po u marrë po pysë të policia, se ne i kërkum, a është paraqitë, a ka firmos? Po? Se ta dishme, a ka hymëna, në komisariat, po se për deri tek dera ishim djenina, po nuk, në komisariat nuk e dishim. Po? Na këthej përgjigje, ka firmosur, ka firmosur dhe nuk është në polici. Nuk është aty. Ata e fillum duke dyshu që mos ka nëllë në gjatë levizit, gjatë rrugës, mos në e aksident. Aty me nëshim, tjetër, s'kishim se ta. Duke u lidhë me shok, prapë s'kishim asiloj lajme, asiloj njoftimi, su një gjatë asi gjatë, s'kishim asiloj informacioni. Shkun 4-5 ditë, prapë me avokatin përsi nga thote që nuk është në polici. Ndalemi pak të zëllë Nikolë. A u bët me rak juve kur kaluan 4-5 ditë? Pa tjetër në ishim... Menduat diçka që mund këtë ndodhur? Mendojshim që ka ndodhur jashtë, jo mëna komisariatit policisë. Mendojshim që mund këtë ndodhur gjatë levizjes duke u kthy për në shtëpi. Po? Se kishte një adresë shtëpijet, afër komisariatit, jo shumë larkë, ka pas adresën e shtëpisë, po? Ku atë qëndrat e pushonte. Dhe mendojshim, këte mendojshim gjithmonë që ka dalë nga policia dhe mund të ketë ndodhur diçka gjatë levizjes, me nëjë motora, me nëjë shoka. Edhe ka hub kontaktin, mund jenë të telefonet, dhe s'kishtë kusht në njëftote. Po? Dhe pas taj, fillum të nëzit me njerë, dishim që diçka du të ketë nëllë, diçka ka, këj njeri, me nëmi herë mos është me pushime, po si fik të kur telefonet, zma dhe vaki, a i tërgot dhe përgjithë s'ka. Dhe pas taj, djallis, nuk mund një të madhë, dëzërum të televizim, të ecim, kërkojmë, edhe puna parë është që kemi shku të avokati. Unë njësët pra nga Lezhë drejt Greqisë? Në Athinë, po? Në qarë date? Me datën 11. 11 gusht? 11 gusht kemi mërrejt, ka mërrejt atje. Dhe avokati ishte me pushime dhe herë sotë një mënyrë tjetër dhe aty fillu me ramë dyshim që të kua një halë i malë, ka nëllë diçka, po s'po nga të regote njëri. Po? Ati i kërkum të nga thojë në qëven ishte detyrim parashitin, ku e kishte të cili rajon, të dhjen disa rajone. Ka disa rajone po, në Athinë. Dhe për çku, a i thote, pas taj arriti me thënë që nuk e di. Mm-hmm. Nuk e di që të cili rajon parashitin. Edhe atë ne kuptum që mori djalin telefon, më thotë kështu, babi, thotë, tu ka një problemi malë, tu ka një halë, ashtë i diçka që ka nëllë dhe nuk po nga tregat, nuk nga thotë. Thotë që avokat, kështu, arrinë, mos me nga tregu asë komisariatin që ku ka pas zyrën e provës. Pra avokati nuk të regon të se ku kishtë jo, të yrë plumbi? Jo, atë rajon. Rajonin konkret? Konkret. Po? Ne përmes dhe shokve të plumit, ato arritin për të lidhë me një avokatet tjetër, ku ajo erdi për rreth një ore të u la takimin për të taku me ta në zyrë se nuk ishte aty.
Edhe shku, në takun me ta, jo lidh me komisariatin, ka një rreth 20 minuta me telefon duke komuniku me të, se nuk i jepshin informacion as asaj. I thëshin foli këti shefi, foli e ti shefi. Dhe mas disa munimit edhe ajo, arriti ta t'i thonë që a i ka vdekur dhe është spital. Atëherë kanë shku të policia, kanë marrë informacionin të cili spital e kanë transportua, dërgua. Dhe kanë janë njësë për të spitali. Gjatë rrugës për të spitali kanë porosit edhe një funeral, një agenci funerale për të kryu shërbimin të për të shpitu për të kryu transportin funeral. Ndalim e pak të kjoj moment. Juve nuk e një qenë për momentin, pra ka qenë vetëm tani. Ka qenë djali me dajën e vetë. Ju mori në telefon për t'ja komunikuar lajmin me njerë sa e mori vesh? E jo, a i diri ku ka shku që ja ka pa me... Pe që ja ka pa, po që ja ka marrë vesh të mje, se nuk e beson të. Po? Dhe pas ta i ka telefonu vlajnë tim, që është mas me e, dhe në përmes të ti, rathorës 3, gjynës të mas ditës, orës 4, e mësova dhe unë për vdekin e ti. Si vjoj më tej, pra me anë të kësaj agjencie funerali, shkuan në... Po, me bashkë me avokatin, bashkë me ca shokë që të plumit, me shokë të djali tjetër që umlodhen, me funerali thë prini që do vi pas ju, sa i si shti bam gati, pra të rastat në rrugë, po? Pa një reklamë aty që kryin shërbime funerale, a kupton, s'kishin në njoj, në i lidhë. Ka qenë rastishme, pra, rastishme. Edhe aty banë gjithë bashkë i spitali, pastaj, ku kërkun, që për të mësu ku ashtë, që atë shku ndoshta me menjen që avokatja thotë të hecim, sa ma shpejtë se mos e gjejmë gjallë, a i kishte 8 ditë që i kishte vdeko. 8 ditë? Duke u dhanë kuraja këtyre që mos shkojmë dhe aty që mos është i gjallë, po. Kanë mbritë të spitali dhe kanë kërku për ta pa, për ta identifiku ku është, si është. Dhe ato për momentin, jo për momentin, po një kod pukur gjatë aty kanë punështu, nuk kanë shtu sedim, nuk ka qenë këtu më tjere tjere, s'ka artu. Të kërkëshe me kam ulli që policia, pas e u kështë dhe informacionin se kemi që u filan spital. Po. Disa nërhyme, pas e ka nërhyme mas sa kohë që kanë fillu edhe replikat të njerëzit me tanë që pëse s'na të regoni, pëse s'na thoni, ku është, ku keni që, ku kanë hapë, pas e atë është hapë dhe në spitalit, i kanë fut të morgu për të kontrolu të morgu. Pa i dhe thonë që ka ardhë akoma, ala, hajdi shifni, që në qosë a shifni, nuk e shtu. Bani kontrol. Po, bani kontrol, në shifni vetë ju, vërtet, aty kanë gjithë disa njerës tjerë që kanë pasë, kanë qenë të zekur, nuk i njohem atë së kemi si njohem. Djali a zemru në atë moment kur se ka gjithë të vlajnë aty, si nështë a shtë rrenë, nuk qenë nga vërtet, a i lajmë. Ka shpresuar që është gjallë, pra? Po, jetë që mund tjetoj, është gjallë. Edhe ka tërheq edhe shokët e vetë, mos bajnë debate, mos hapin konflikt aty që pëse së tërgojnë që ku ashtë. Duke i thirë atinë se hajde lene qetë, që do flasim, mos bani zhurë, mos shumë. Por ato e kanë, se fjalla kese, nuk delë rrenë kur. Edhe atë duke besu nga jo, kanë kam ullë për sëri që ku ashtë, ku keni që. Pasaj ka ardhë dhe avokatja, kanë nëmi avokatja, kanë hapë një regjistër ku kanë numët e protokollë dhe. Dhe ku kanë thanë që është njësë për në Vareza pasaj. Në Vareza të... Të qytetit, në Vareza të ku kryshin të... Në Athin, pra? Po, në Athin. Po? Ku kryshin të loj si... njërëzë që janë të hujtë ose dhënë të... Njërëzë edhe të pa identifikuar ti, po, ose... Si ka vijuar më te? Pastaj e i funeralit e ka kuptuar që ka qenë aty dhe nga që ka pasë dhe rase tjera, që e të punë në kryente, u ka thënë eci mas me, të ecim sa ma shpejt që e di unë venin ku i varosin, që mos keni nevoj me vujt me gjithë rrugë dhe me gjithë ku, ku është ishte pak larkë nga qyteti. Kanë hecin atë
20 minuta gati e orë, në për qytet dhe sa kanë shku atje. Nga që aje dinte më nëmë për të shpejtu se pecim se mos në varosim, ose gjejmë të varosim. Po. Dhe kanë shku të varezët, menimin e këtit funeralit, kanë kontaktu me pontorët, kanë qenë në 3-4 pontorët atje, të ba gati për të varosë, duke u veshë kanë gjithë pontorët. Kanë komuniku me një nga ato përqesit e tyre, kush ka qenë aty, si ma... Edhe e ka kundështu fillimisht, nuk ka deshtë me informu për qa keni ardhë, kush u ka prun, për qa doni, kush jeni ju. Të mundu me shmangë, të mundu me gjithë pengesë, gjithësishë. Pas e u ka abderën, i ka fut marën, e kanë qenë 3 persona aty të dheku, për t'i varosë atë ditë. Po? Një në to ka qenë plumi, i futëm një arkivoll, i bam gati, futën arkivolli më i vogël se sa trupi. Sepse plumi ishte edhe i gjatë, trupi bëshëm. Po, i trupi bëshëm i gjatë. Djalë i përgatitur. Dhe nga shpejtësia në është edhe ato për vete që për ta kryi varrimin, sa më shpejt nuk ishin kohë për gjithë në është edhe u hikte kohë që mos dhvinë të për ta... Kërkuar. Për ta kërkuar, për të kryi veprimit që ato pasen edhe reglët e tyre se nuk është varrosin për disa vjetë. Nëse varroset, pra nuk... Nuk është varrosi për 5 vjetë, nuk mund të amërë që për 5 vite. Dhe të dhe që dhe të humë shënë gjithë shka. Për të humë, për të afshe, për të... Mos të mësëshim ne... Asë për në gjajnë, asë për të... Nështë edhe mos me ditë asë ku anështë. Gjithë ku në dullin për njësë, aso shënë që nuk e di, më sënë shtu, s'ka arë këtu. Me shumë vështërsi... Gjetëm rrugën për të shku deri aty. Edhe me këmbgulljen tuaj, duhet të thënë. Po, pa tjetër. Pa diskutushme. Tonë edhe të shokëve ti, bilës ma të e, për i ka qenë ato që kam ullëshin të rastë, si ne prapë duke shpresu se shala është gjallë, nuk është e vërtetë. Pastaj, e ka marë përsi për vetët e që nuk do të avarosin, do t'ja maj deri nesër, ato pontorët e varezëve. Aty ishte një magazin, veglash, nuk ka qenë mërgë, pra ishte një magazin, më të mund në si për betonët. Pa kushtër? Pa së lojë kushti. Po? Por, mund të ke qenë ajo ditë që ka shua aty, në ato momente, sa ka mësu që... Mund të ke shkuar trupi, pra, drejtë varezave. Sa ka mësu që kanë ardhë të kërku, kanë ardhë të familjes dhe po kërkojnë, dhe si pas ati dhe varezave, thot që nese pasaj ke mësu nga që hynë edhe në muhabet, po. Ke prasysh u bashku edhe i pasaj i halit tonë, që normalisht njeri edhe ato, po, se përnojnë atë ato njerës dhe familje, që s'kanë kanë edhe ato. E, i kanë thonë djali që ne nga ka marrë policia për t'a varrosë, se ne s'kemi kryi kësi varrime me kash me 8 ditë të vdekur. Pra, s'nga ka ba vaki për 30 sa vjetë që ne përnojnë pëtumë që të kryim një varrim t'ilë. Por nga ka marrë policia dhe kemi qenë dytëru me bakë të punë. Jemi marrë për të sej për të ba, për të ba gati robat, arkivollin tjetër, funeralin, se edhe e funeral për sej u tërhoq, nuk erdi me për të nga kryet të lojë shëvina që i dike tjetër, një kolegë të vetë e njërës që kishin kontakte, po? Nuk e di arsyet sepse, por e u shmangë dhe tha të vinë njëri tjetër të kryet transportit. Dhe kemi kësui përsëri në polici, kemi marrë pashaportën të policia. Pashaporta plumbit ndodhe në? Në polici, të policia. Jo të aty ku e, është paraqitur në një rajon tjetër. E kishin njësë në një rajon tjetër dhe kemi shkua, kemi marrë vetëm pashaportën, ku a i ka pas edhe dy celular me vete. Telefonat, po. Telefonat, ato nuk gjendën. Thonë që nuk janë dhe edhe në përgori kemi pyth dhe nuk janë ndosi. Ora dorës dhe qelësat e shpisë. Nuk gjendën dhe e tani nuk kemi... Pra vetëm pashaportën këni gjithë? Kemi marë vetëm pashaportën dhe janë njësur e kanë ardhë për Shqipëri. Okej.
Ne do të shkojmë në një hapësirë publicitare tani, do të shkojmë në publicitet dhe do rikthehemi në pjesën e dytë për të diskutuar për një pjesë tjetër, pra, se çfarë ka ndodhur në të vërtetë në rajonin e policisë dhe të gjithë përpjekjet tuaja, qoftë edhe për protestën e fundit që ndodhi në Greqi, por edhe një protestë tjetër që është iniciuar nga aktivistë shoqërisë civile, njerëz të afërm të Plumar Nikolajit, por miq edhe legjan të tjerë, njerëz të cilët kanë qenë prekur nga e gjithë kjo histori, por edhe raste të tjera që kanë ndodhur me shqiptarët në Greqi, drama të cilat i përjetojnë pikërisht emigrantët shqiptarë, do të diskutojmë në pjesën e dytë. Shkojmë në një hapësirë publicitare.